ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه إلى يوم الدين اللازم تندروم تجقى فلندريم وترف ديك أقول وتريد الله جل جلاله idut dhe i përgjerohën më rrisë ti. Për shëndet e shumë sërame, i adresoj për pejgamberin e ti, alejhi salatu sëram. Për shumë të ti, për gjithë umetin e ti, deri në ditën e kiametit. Vëllezër, këtë gjumë do të kemë pak më shkur, për shkak arafamave shëndetësore që i kam, por ju e kom përgatitur një tekst, du ta lexoj, në mënyrë që mos ka lejoj vetit me full ka se kur flasë pare të zu është të mëshme ma gatë me zgjatë. Vëllazërimi për hirë Allahot. Ah, sa e dashur është djala vëllar, sa vetë Allahum behu e ka. Për hirë të ti ata kur duhen, vëllazën me imam ata quhen. Njën tjetërim me shpirt e duan, me qërpik të kujdesit njën tjetërin e ruan. E kur atë ditë në akheret, kur hije tjetër s'ka më në gjetë, vetëm hija e arshit ka më në mbetë, në atë hije dë sërhohen, ata që për hirtë Allahot vlazërohen, se nuk është mëna që i lindi, dashnia për Allahon është prindi. Shpres të modhe, na kemi, inshallah prej tyre që t'jemi. Një lutje, vlasën, e kemi, nësa aty pare, unë nuk jam. Mos harroni pytni për mua. Mos harroni pytni për mua që edhe atje na më utakua. Që në këtë më në uba ma sip, më në uba ma fok. Që edhe atje t'jemi sahib, t'jemi shuk. Allahu në rështë vendë ndërit në shëqeni me pejgamberin. Pro vlazër mos harani njani tjetërin me shpirë të tërë. Vlazër, nëse në nuk duhme më zërëti, nuk në pohët ka duhme më nëzë. Kjo është qështë e shumë rëndësi. Ka thënë pejgamberi alisera, e bëgumi fitur afer i kumë. Ka thënë, inëma të zëkune më të usaruna, bitë a thërë i konë. Ka thonë, nëse ju dëmi me mëneru mu, shokët dhe t'i ka thonë. Nëse ju shokët e mi, dëmi me mëneru mu, e dëmi mu më qëmu mu, e më ngritë, e më mvlerësu, atër du një thëtë fukaratë. Du një njerës e dëptë. Du një ata që s'ka, sepse ju nuk fërbizohë një ryshe, edhe nuk ju ndihmon Zotin ndryshe për vetë se të konë parën tyne. Ta ta njerës të shkretë, ta ta njerës që i orë vazën jënë për dhamë. A ta thët, a të thët, me ta, sepse nuk ndihmon një ndryshe, edhe nuk furnizohë në ndryshe për vetë se kur i qorën hollët me ta. Nuk o kusht me konë edhe kretë, po është qëllimi ai që ka nevoj për një fjallë tonë, për një qëndrim tonë. Po dojë vazhni në shqiptarë, ta në një dhe zotë t'i kema. Po qëka ka, pëse ka shumë po ankuhëme, kjo të regëm qartë atë se jemi që peshë. Vërës të luksi neve në qërë peshë. E mështë në që peshë luksi, në duke në nësë atë të më shumë, edhe duhet vlazër me lutë zotë të më shumë. Qëka u bomërë vlasni gjithë kjo qërëmësi? Qëka u bomërë vlasni gjithë kjo menimi keqë? Qëka u bomërë vlasni? A e dini vlasin se kur na menujna keqë për njëni tjetër? A e dini kën e amnestujnë? A e dini kën e kursejnë? A e dini? Na i kursejnë ata që duhet mi armitsu
Ata që duhet atë ta mujë dhënu, që në kanë bërë e zi, e terë, e të s'kanë, edhe një bërë dhe kute, pasha zërë, kuqë, s'kanë bërë, që kanë bërë. Mirë, po të rrashë të bërë. Kur na i hargjojme energji, se zanë në njëri të ka energji, vëdoj të ashtën, edhe me dosht, edhe mësë me dosht. Kje zanë është e destinume, o të ka me dosht, o s'ka me dosht. O të me menu mirë, o të me menu keqë. Ti smush me kërë edhe e që me nën keqë, edhe që me nën mirë. Mirë po, a din kur mund është me menu mirë, e me largu të keqën, kur e din që Zotis po të pranoj ka ty me nën din të keqë. Zotit ty dënë me nën të mirë. Kur që është me sabat, ku që bismilla, e ju në që me tuk, e ju në këmë dhe me. Po ti du të më këmë bre, ti du të më këmë gjelës për pokëtën tërë, për shtetin tërë. Nëse ti dhe kështë e ti një lejt diturije, ose e ti një përvuj, që u përhajde aftësua dhe ti edhe sjellë në pokëtën tërë, sjellë në shtetin tërë, shteti këmë vuj për eksperta, shteti më këmë vuj për besimtarë. Jo një besimtarë në ngrejtë të spitë, e menaj dhe gjami. Ja, ja, shteti këmë vuj për njëz aktiv, për njëz që du të mëzotit hakikat, për njerë që në gjendje punën e vetë, me e aftësur edhe me e perfekcionu, se ata e rrugën e Zotë. Na kena nevojë për dhja me vajza, për njerë zbarë, pleq e tri, e grafë, mi, i kërë që akokë, e shqiptari, me pas njerëz, se dhe i ndihmujnë këti vendë. Këj vendë ka nevojë për patriota, nuk ka nevojë këj njerëz për nacionalista, këj ka nevojë për patriota, për ata të cilët nuk ja dojnë tjerë dhe keqe, por edhe vjetë e kuqën, vendën e vetë, shtetën e vetë, në potën e vetë, historinë e vetë, nuk e ju me prejë, që është historinë me qakë. Ashtë historinë e cina që sot e 22 vjetë, unë e rukleturë dhe pletë shokë tjerë që në të varë, halëbërë të dashurë të mi, refleksionët e luftës për i një në trupa edhe në gjyptyrë të tona. Andaj, nuk është e lejë kjo punë, jo lutë. Nëse na, dhe në mëndale për vrejnë, gjenerata e cilë e ka që i parë 20 vjetë sërë rrëtë që i po gjinë. Na dhe 20 vjetë, na së di kena 4 vjetë, edhe 20 vjetë i bojmë 6 vjetë. Dhe onë dhe nga dalë, veç po transferuar. Po që në vinë gjenerata tjera, edhe nuk jenë atërëtarë, edhe nuk jenë besimtarë. Jenë gjenerata cilë, dhe më thonë, i ka 30 vjetë njerë, i dhe si ngonë fëmi. Në vëmë shtu, nuk është hajdojnë. Hajde të qojmë të mësujmë, hajde të qojmë të kontribujmë, hajde të bashkohemi. Zoti ka kam prej neve, o, mas një punë, o, lenje ato lafe, o, lenje ato shpifje, o, lenje ato akuza, që i bojnë bukë dhe njëni tjetërë, që mundohën vëllë mërkom një atëmarë shëjshurë, vëllë për tonë ka, vëllë lohën për tonë ka. Hajde kena nevojë për njërës adekuar që i tutën Zoti, që është parohë Isa i Bili Marijenës, shukëve të vetë. Krejtë e Mahi, veç 12 i kanë dësu, Isa në Bilit Marijenës. Na i tujna El Mesihë o Isa dhe Maria, ata i tujnë Krishti. Që që ka thonë? Që ka thonë? Fjallë të tim, kur anë Zoti ka thonë? Ka thonë, men ansari ilë Allah. Kush është ajë që ndimon mu që ta njëtë mi qutë Zoti? Që të puna e kejnë Allah zni, a në kejnë apun tjetër. Na përëma me shumë të Zotë, të tjore shumë muslimat, po në rrë që u dha, me shumë të Zotë është e ngushtë, veç për një fiqë, së në zanë është. Bili, bili, do, fe nga, a fiqë është e mëllojë, a mëllojë. Thëj, hajdo është ma e ngushtë. Kër i njëti du bisedu ata, thëj, hajdo ma e ngushtë. Sa për një më tërë, të një reflesë në posë të mësë. Tale, ja, ja, autobus i madhë, ja, me tri rrota, me dyja, si ma e ngushtë. Jo, ma e. Disa minu në ajo ma e ngushtë, sa si ju, qështu me shku gjamire, që kush i ka të kush krahë të gjamë, pa du me shku qështu si në përkinë. Ja, rruga gjenitët është të gjamë. A shumë e gjamë, a shumë e mërë. Këtë njerës, a jësë 7 miliardë, dë barë dhe të kur që të zije dhe verë, që i dojnë me pranë një sotë për të tonë ka dhe. E na duhet vlasgjim t'jemi të vërtej në rrëmë i ka të vërtej. Falsh pak me vojë, po të pak ma gjatë. Po isha orë në Aleksandrë në nëmën, e Zotë i rrëmë, Allah në fort, Allah në mëndë i rrëmë, po së arëmë në fjallë në pejnabit në Risat, ju ka thëmë me hafoneve tonë. Hëtë të nësarune, o të nësukune, illa bitu a thë ikonë.
që shumë pytje ka për pejgamberin e sa. A me nëmi jo që jo vësotit, kom ju një mund, edhe kom ju furnizun. Pra i to është ata që kanë harme, e mi au qajtë harme, e mi au zirë probleme, e mi u dojnë ndihim aty. A se të nga mund sot tja rabe. Edhe nuk o kështu parën, e pos veç parën. Këtë nuk rrëve shme parën. Ja, parën është mjetë. Ta ta dhe zotit, sot ju ta jetë, nëse tjetër kujna, ti sot se ke pos, nëse e ki, dje se ke pos, sot e ki, ja. Ja, nuk është, është një pasumit tjetë. Ajo është me kontingentje me ngu vëllantën, e mi asilë një fjallë të mirë, e një urëzim të mirë, cilin Allahu e dobre të mirë. Krejt kena mundësi. Krejt ju më zarë, dhe ju e kemi të shumë. Keni shpirë, keni se vdo. Veç adhe qëka, problemi të nashqiptarët është se kena off. E me adhe një u parë. Breke pullën, breke shqipë pullën, bërë arë. Ty s'ka forë zëti më forë edhe nushë. Ty s'ka forë zëti më forë vetë edhe eti. Ty s'ka forë zëti me shpërëndarë porësi negative. Mësë, ja, katastrofë, Këto fjallë zë një për këtë të të. Këto fjallë nuk dhëmë i një, sepse na të në aqqenë në rëziku mëtë mëtë, ka posë burë, që të mëtë ka po bombe në vdekë qatë, e ka posë djollë në vdekë qatë të rukë në asfalë, ka zë në, o, ka gjernet, këna më të ku djollë jenë, nëse po ba jenë, gjernet e më super se të në anë të zotër, shpejt e gjëndi dhe ku në të kërë, këse njerë si kanë vullnet i vynë Shqiptarisë, njerës dhe mejra, jetë dhe mejra, lëtë zëtë i shumë ta e të meli, ama mos nga bën i thonë fëmijëve. Këtë s'ka ku gjë, këto katastrofë, këto zjetuat, këto harëni. Në dojna në konë vendë të. Allah, në buftë, këna përmërësosh, këna përmërësosh. Alhamdulillah, në Rabbil Alamin, o al-Aqibatu lil-Muttaqin, o al-Adhurat, illa al-Dhalimin. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك في العالمين حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك في العالمين حميد مجيد الله سبحانه وتعالى القرآن ولا تهنون ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. شنو زهرة سيدنا وليك تذكرني والله تومن تسير قبلن ديشيا بارا دوديلا اجاني بوشون ترى اجاتي ارف مهارة مزيرة ديلا الفا وليود ولا هروب ولا كوش تدا الو سلام جمع بشو الو سلام جمع شو Në salam të në zemë e zëtëtë të ajatëm në prezionën si kur e rëtuar Allahum i shtetu. Allahum të parë këmë të ala, ja Rabbi ti i shërusi, ti ajë cili shërimi është dërën të amë shëruat në Allah, i cila pas ka gjerë në shëtëran, edhe familja është në antë, e jenë duke pritë gjithë të lajmë, e ne i thujmë atyre, edhe i thrasër, se në anët zëtët, vetë të ngajmë të vizurë në keni e pritë, inshallah. Allah'a emanet olun. Amin. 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 Tekrar ederim.